Apeli posatë që më kalënë në fuqidonimi me 21 vjetë heqë e lirije në total për kunatin dhe shoferin e biznesmenit Rezar Taci. Artur Bala u dënua me njëmbëdhjet vjetë burg, ndërsa bledar Lilo me 10 vjetë. Ata u shpalën fajtor për pastrim parash dhe grup të strukturuar kriminal. Së bashku me biznesmenit Rezar Taci, i cili vion të jetë në kërkim, ata u akuzuan se transferuan drejt Shqipëris 8,3 milion euro në një bank të nivellit të dytë me qëllim për ti pastruar. Para që të shmej përkasin shteti, dyshojt se kanë ardhur nga aktiviteti kriminal i organizatës mafioze Koza Nostra.